Astronomët zbulojnë një planet të rrallë i përbërë nga uji dhe dy herë më i madh se Toka. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Astronomët kanë bërë një zbulim emocionues. Një planet i rrallë që është dy herë më i madh se Toka mund të mbulohet tërësisht nga oqeani. Zbulimi ka shkaktuar interes dhe emocion të madh në komunitetin shkencor, pasi mund të përmbajë të dhëna të rëndësishme për origjinën e jetës në univers. Planeti, i njohur si Toi 1231b, u zbulua duke përdorur të dhëna nga sateliti transitues i ekzoplanetit të NASA, STES. Ai rrotullohet rreth një ylli të afërt dhe është rreth 90 vite dritë larg nga Toka. Ajo që e bën Toi 1231b veçanërisht interesante është madhësia dhe përbërja e tij. Bazuar në densitetin e saj, shkencëtarët besojnë se ka të ngjarë të jetë një botë bujore, që do të thotë se mund të mbulohet tërësisht nga oqeani. Kjo do të bënte atë një planet unik dhe të rrallë, pasi planetet më të njohur janë gjigant shkëmbor ose gazor. Zbulimi i një bote ujore si Toi 1231b ngre pyetje të rëndësishme në lidhje me mundësinë e jetës përtej Tokës. Shkencëtarët kanë qenë prej kohësh të interesuar në mundësinë e gjetjes së ekzoplaneteve ose planetëve të banueshme. Një botë bujore si Toi 1231b mund të sigurojë informacion të rëndësishëm në lidhje me kushtet e nevojshme që jeta të shfaqet dhe të lulëzojë në univers. Por zbulimi gjithashtu paraqet sfida për shkencëtarët. Nuk është e qartë se si mund të ketë evoluar jeta në një botë bujore ose çfarë lloj organizmash mund të mbijetojnë në një mjedis të tillë. Shkencëtarët duhet të kryejnë kërkime dhe eksplorime të mëtejshme për të kuptuar më mirë potencialin e jetës në planet si Toi 1231b. Pavarësisht këtyre sfidave, zbulimi i një bote të rrallë ujore si Toi 1231b është një kujtesë e natyrës së gjerë dhe të larmishme të universit. Është një dëshmi e zgjuarësisë dhe përkushtimit të astronomëve dhe shkencëtarëve që punojnë pa u lodhur për të eksploruar dhe kuptuar misteret e universit.